Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski ka paralajmëruar një proces gjithëpërfshirës konsultimi si me presidentin e vendit ashtu edhe me opozitën lidhur me propozimin francez për zgjidhjen e kontestit me Bullgarinë. Gjatë ditës së sotme, ministri i Jashtëm Bujar Osmani bashkë me zëvendës kryeministrin për çështje europiane do të prezantojnë propozimin francez para mediave dhe opinionit. Kryetari i opozitës Rician Miskolski paralajmëroi se nuk do të pranohet asnjë propozim që do të jetë i dëmshëm për vendin dhe qytetarët. Në konferencën për mediat ai pyeti se nga e di kryeministri i Shqipërisë Edi Rama që ky propozim është i pranueshëm për qeverinë dhe popullin Maqedonas, përderisa vetë vëmërohet përmendja dhe Maqedonasit nuk e din. Një ditë më parë kryeministri shqiptar bëri thirrje që Maqedonia e Veriut duhet ta pranojë këtë mundësi për t'i hapur kështu rrugën nisjes zyrtare të negociatave për antarësimin e të dyja vendeve në Bashkimin Evropian.